Mirëmëngjes, përshëndetje. Ju lutem. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ju dëgjoj me vëmendje, ke diçka për temën e ditës apo pensionet? Më thuaj, ju dëgjoj. Po të që për temën e ditës. A e vati i ka kopsitur ato me këta oligarkët që ka me këta patron nazistët. Nazistë ju temu tyre, patron nazistë. Si u thua si? Nazist? Padron nazistët, padron nazistët. E, padrona zhistët, jo patrona zhistët. Po, e kuptoha. E, ka për padron ataj. Padron, e? Po, pse? Pse padron? Pse padron? Së shkjale madhe, padron, jesh padron i dikujt ose i diçka, jesh... Andi, urdhë. Atere në konë ati me rumi që është 1200. E ta një e 1.200.000 ta padronët. Nese, për diasporën, të tëra janë të kopsitura, edhe me zarë po të vinë, i ka të tëra me dorë aji, me poste me të tëra. Si, do të ndrojnë rrugës, thua? Do të ndrojnë rrugës? Pa, rrugës, thotë. Ata janë të kopsitura, andi, ta shi, përsej për këtë pensioneve. Ata gjirdi e lomatisnin, do vetë nuk u ka më pak se 150. Një muaj të tërve nuk jo dhe folë, nuk kam pak se 1.500, do me të reja 1.500, nuk ka kaqë, nuk ka kaqë. Ta shina i zorën 4.1%. Po? Si shme gojët kjo? Qa 4.000 e ka qarë janë? 2 kile domate janë. Ja kjo është rritja, 2 kile domate i rritja ju. Apo 2 kile kastraveca. Sa du tjetë një pension minimal, me gjithse për logaritë e pensionit bëhet në varsit viteve të punës, të kontributeve dhe shumë shkaje, por me çmimet, me kushtet, me situatën që jemi sot, si pasur, sa du tjetë një pension minimal për këdo? Ta shi, një minutë, Andi, ta marim me vitit e punës që po ati. Më të gjonë? Okej, po të bëjmë një logari, do në shkoj shumë gjatë. Po të temë sa du të pensioni minimal. Ja të bëjnë logajt, e të bëjnë logajt të shkurtër unë, Andi. Ne pëndorë të minjere se kishim njështë, Andi, më të gjohë. Po, ju të gjohë, pa tjetër. Ne pëndorë të minjere se kishim 10 vjetë e 11 muaj punë në tokë, dine në moshën 50 vjetë. Edhe të kishë 20 vjetë në tërmarje punë, jo 35 vjetë, po të kishë 20 vjetë. Ta që mua të më bëjnë, mua të logarinë, zëtë ma bëjmë atër 35 vjetë që kam për këta, po të bëjmë logarinë që kam të alu në pension në moshën 25 vjetë. E të ma logarinë me atër me 20 vjetë punë, jo me 35 vjetë punë. Po këta, në këtë logarinë... Po sa du të një pension minimal, pra, si pas jush, si pas jush, ndoshta ju për punë që keni bërë, mund të mosishit ose mund të mosenit e pensioni minimal, sëpse keni bëri punët e të vështire, tjere, tjere. Por sa do tjeti pension minimal në ditët ku jetojmë? Mund të kesh një shifër. Po tjetë pensioni minimal për një njeri, për një njeri mështokajtë një familje. Jo familje, njeri, ha, po, për njëri, sa? Nuk danin 300 lekë në muaj, pandi. Për një njeri, e kuptova, jo për familjarë. Po, oke. Mirë, faleminderit, faleminderit. Ju kuptove, faleminderit. Me këti përpësion të ka shumë nga vinta, parlamentarës. Një minutë, Andi. Pa, të diçka të fundit, të lutëm. Ja të fundit, e kam për orë të aqaskën. Po. E di që e për zvaritin këta. Po, ma thuj. Se erdi mandat i votimeve, nuk të kandidoja jo me, unë bëllë e se që, i ku shpëtovja jo. Ok. Para e së rolatin këta. Ja kjo që kështet, të ajtu. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit, përshëndes për telefonat.